Atëherë pas si pamë se si këthesh një si të Suprinës nga një version në një version tjetër, këtu do mësoni se si këthe një si të e vëllimit. Ju në zënës duhet dini që trupat në hapsirë zënë një vënd, varet nga përmasat e tyre sasje vëndi që zënë. Në matematikë, vëndi që zë trupin në hapsirë, matet dhe një si të bazë të matje së vëllimit është një sija kubë. Gjdo kuptoni ju me njësin kub. Në qoftë se kemi një kub, e dini tash më besoj që është kubi, pra trupi regullt me bri të barabarta dhe pingule me njëra tjetërën. Dhe tabel shikoni kë vizatim përfajson kubin. Kur kubi pra i ka bri të tëra një njësi, vajtë që fa njësia është pa njëta njësi, Atëhere, vëllimit kubit, si që dini nga formullat me ko, gjëndet gjatsi, her gjërsi, her lartësi, pra një, her një, her një, një baraz me një njësi katrore. Atëherë nga ky koncept, ne marim pikërisht njësit e matjes së vëllimit. Konkretisht, në qëpëse kimi zjedhë një kub, që i ka brin njët një milimetër, atëhere, vëndi që zë këtë kub në hapsirë, që është i barabartë me 1 mm, 1 mm, 1 mm, 1 mm kub, atëherë kjo është njësi bazë e vëllimit. Dhe në mënyrë analoge, nëse kemi 1 cm, 1 cm, 1 cm, kuptohet që kjo kub e ka vëllimi 1 cm kub, dhe 1 cm kub është njësi bazë vëllimi. Dhe në mënyrë analoge, vazhdojnë e kuptoni ju tash më vetë, në qëse kemi kubin me bërë një decimetër, marim një si tjetër të matje zvëllimit që është decimetri kub, dhe në qovë se për masat e kubit janë në metra, marim një si bazë që përdore të rëndomë gjithë ditë një metrë kub. Por, më së harroni nëse ne flasim për volume, për trupa shumë të mdhej, kemi edhe konceptin e kilometrit kub, që do thotë, si koncept është një kilometrë, herë një kilometër, herë një kilometër, pra një kub me bëri një kilometër. Për shemë, kër matët masa e lëngut, vëllimi lëngut në për deta apo që kuptohet që atje do matët me kilometra kub, sepse është shumë i matë si vlerë. Tani, si që përdorëm teknikën e këthimit të syprinave nga një njësinët, një nësi tjetër, me të njëtën regull, me të njëtën logik, ne do këthejmë edhe njësit e vëllimit nga një version në një version tjetër. Edhe këtu, në disa shkolla thuet që mësoni përmandësh, unë do të japë teknikën që mos të mësoni përmandësh, sepse për mësuat përmandësh për sëri do t'i harroni, ndërkohë si pas teknikës logike gjithjetën do t'i keni në kujtesë dhe do t'i nëzirni në sekund vlerat nga një njësi në njësi tjetër. Si vëprohet praktikisht, tani ndishni me më shumë kuriozitet. Në qoftë se kemi një centimetër kub, një centimetër kub do thot një kub me për masa një centimetër, një centimetër, një centimetër. Në qovë se duham të akthejmë në njësi më të vogël dhe poshtë centimetrit ju e dini që është milimetri, Atëherë ja si vëprojmë, 1 cm e kthejmë në milimetra dhe ka 10 milimetra. Atëherë 1 cm kubë do thot 10 mm, herë 10 mm, herë 10 mm. Pse? Pra dhe i herë 1, herë 1, herë 1 në centimetra, centimetrat e gjatësis i kthejtë direkt milimetra dhe mbaroj, atëherë i shumë zonë të tre numra, 10 x 10 x 10, që bë 1000 mi mm kubë atëhere një cm kub, paska një mi mm kub. Po jo të ngarko shkujteje së ti që të ambashmand, o, oh, cm kub ka një mi mm kub, sepse nuk është fare logike. Atëhere dhe i herë pra, imaginoni një kub që i ka për masat një cm, dhe automatikisht këtheni fillemisht gjatsi në milimetra. U këthi gjatsi në milimetra, atëhere një, herë një, her një, ka që në centimetra, po në milimetra, dhjetë, her, dhjetë, her, dhjetë, ka që thjeshtë. Vashdojmë, keni decimetrin kub. Si mund të këthem decimetrin kub në centimetra kub? Identik, një decimetr, sa centimetra ka? Pra to një sitë bazë, do mbajnë bajnë më në përmëndshë. Një decimetr ka 10 centimetra. Një decimetr kub, do thot 10 centimetra, her 10 centimetra, her 10 centimetra. 10 herë 10 herë 10 bëjnë 1000 cm herë cm herë cm cm kub. Ja ku këthuje në cm kub. E zemë se kemi metrin kub. tashmë e kuptoni gjithë pra një kub me për masa 1 m, 1 m, 1 m. Atëhere 1 m kub do thotë 100 cm x 100 cm x 100 cm. Që do thotë 100 x her 100 herë 100 cm her 1 milion centimetra, her centimetra e centimetra, centimetra kubë. Kjo është teknika për të këthyër njësit nga njësi e madhe në njësi më të vogël. Pra, ju duhet kuptoni dhe këta ku po shkojmë nga e madhja të e vogla, normal që një njësi më e madhe ka shumë të e për të vogla. Pra, centimetri kub ka më shumë milimetra, se sa që është dhe të po këshumë kilometri kub ka më shumë metra kubë. Po, në qoftë se kemi procesin e kundërt, do të shkojmë milimetrat kubë për shemull, t'i kthejmë në centimetra kubë. Kjo fillimisht ju ju duket pak e vështirë. Kur filloni të mësoni për manë, që bojt akoma më e vështirë. Ate, e marim të shemull, një milimetrë kubë. Gjë do thot një milimetrë kubë? Një milimetrë kubë do thot një kubë, me për masa një milimetrë, një milimetrë, një milimetrë, një kupë shumë shumë i vogullë, pra po të imaginojmë. Tani, gjdo të thot të kthesh në centimetra kub, atë herë, një milimetr, herë një milimetr, herë një milimetr, gjdo njërin për këtyre 3 milimetrave, kthej direkt në centimetra. Atë herë, një milimetr, sa centimetra ka, s'ka, thot në një një fare, se milimetri e më i vogull se centimetri. Atë herë, thejmë në që pjesë e centimetrit është milimetri, ju kujtoni pra që Një cm, ka 10 mm, atëhere një mm, është një djeta e cm. Prandaj, në vend të këti një mm, vendos një të djetat. Përsëri një të djetat, dhe përsëri një të djetat. Atëhere ja si u këthejka, një të djetat, her një të djetat, her një të djetat. Që bëjnë një të një mitat. Atëhere një mm kupë, baraz me një, për një mi cm3, ose bëjmë pjestimin dhe del 0, presje 0, 0, 1 cm3. Kështu që, teknika, kur ne i kemi njësit e vogla dhe do t'i shprejhim njësi më të mëdha, ashtë në përmjet pjestimit. Në më thënë, shdo njësi gjatësia, këthejet në njësi dhe shumë por këtu do pjestoj me një dhjetat, një qintat, njët mitat, si pas njësis gjatësis. Shikojmë një ushtrim të thjeshtë, po këtu, thotë kthejeni në centimetra kub këto vlera. një 5.6 metra kub i pari dhe i dyti 6000 milimetra kub. Marim numrin e parë. 5.6 metra kub. Dhe duam të kthejmë në centimetra. Atëherë 5.6 metra kub unë mendoj një kuboid Me për masa, 5.6 x 1 x 1. Pra 5.6 x 1 x 1, a bëjnë 5.6? Po. Kështu që tashmë, këto metra i kthej në atë që më kërkon ushtrimi. Kujdes, nuk harrojmë që ushtrimi në kërkon centimetra kub. Atë 5.6 metra, sa centimetra kanë? kanë 5.6 x 100, që bëjnë 560, po një metër sa centimetra i qinë, se e dini për mëngë, dhe kjo një qinë, atë herë shumëzojmë 560 x 100 x 100, i kemi shumëzuar, dhe shumëzimi është elementar, një afton që krujnë 56 x 1 x 1, 56, dhe shtojmë sasinët zerove që këtu një kemi 5 copë atëhere vendosim dhe 5 zerot dhe kuptohet që del 5.600.000 cm 3 Kështu u këthyën metrat kubë në cm kubë. Tani, a prisnit ju që dalë numër mëj mathë? Disa po, ndoshta disa jo. Unë e prisha pse, Sepse unë e di që kur këthej metrat kubë në cm kubë, ka më shumë cm kubë, a e kuptoni? Pra, kur ke një meter kub, do thot, logikisht, ke një kub me brin një meter, një meter, një meter, kurse, kur ke një centimeter kub, do thot, ke një kub me brin një centimeter, një centimeter, një centimeter. A i zari, zakonisht, që lozët, loj-loj-lojrash, atëhere, sa të tijlë, futën në një meter kub, është pytja. Paka shumë, pra ndaj dhe vlerat del ka që e madhe. Mirë, po kërkesa bë, kemi 6.000 milimetra kubë dhe thot për sërimi këthe në centimetra kub. Gjithmon juve kur të filloni zidhje e ushtrimit, do gjukoni, do shkoj në rendin zbritës a në rendin rritës, pra kush është më i madhë, centimetra kuj që ka mund, milimetri kub, apo aji që kërkohet, centimetri kub, kër, centimetri kub është mëj lartë si nivel, se sa milimetri kub. Pra, ti do shkosh nga më e vogla të më e madhja. Atëhere, konkretisht, gjdo thot 6.000 mm kub. Them, 6.000, një kuboid me përmasa 6.000, 10, her .10, her 10, kuptoj që bëjnë 6.000. 6.000. 10, 600, 10, 6.000. 6.000 mm, pra, 10 mm, 10 mm. Tani, Ku do me i kalu në centimetra, atere këthe njësit e gjatsis në centimetra, 60 mm, sa centimetra kanë? 6 centimetra, atëherë në vënd të 6 djetës, vëndës 6. 10 mm, sa centimetra kanë? Mm, kan? Një, dhe një përsëri. Atëherë 6, atëherë një, her një, ja ku doli 6 cm kupë. Di që disa herë nëse se kuptoni se kjo është teknika që nuk ju le kur në baltë kur nuk do të bëni gabim nëse ndiqni këtë teknik. Në qovë se do bazoni të këtë mësuarit për mëndsh, është e pa mundur që mos bëni gabim. Në mos gjithë në zënë, si do kjetë të të zënës që do gabojnë. Këtu kemi zgjidhjën e dy problemave të geometriz në apsirë për njësimin e vëllimit të kuboidit. Konkretisht, letëzëm fjalët e problemit, gjeni vëllimin e kuboidit në centimetra kub, është kërkesaj parë, dhe gjeni vëllimin e po këti kuboidi në milimetra kubë. Së pari, duhet dini që trupi, pra kuboidi, është i paracitur në figurë, dhe për mansat e ti janë gjithashtu të dhana, pra nga figura. Duhet a kuptoni që kjo është kuboid, pra është trup, dhe të shikoni si trup në 3D, në hapsirë, pra jo një figurë plane, pa qëka se ne kemi paracitur në plan, por ju duhet a mendoni që, është ku bëjit pra një kuti e cila ka për 3 cm, 5 cm, pra bazamentin që mbështetet, dhe e lartë 0.8 cm. Këto janë për të cilat ju i mërni nga figura. Tani, zgjidhja. Së pari, qëfar kërkon u shtërimi, vëllimin. Në zënëse, duhet di formulën e njësimit të vëllimit të trupave të që u kërkojnë në rastin tonë kubohidit dhe ju keni mësuar më herët, po e përsërisim dhe sot që vëllimi gjëndet me formulën vëja madhe, që përfajsan vëllimin baraz me A, her B, her C, ku A, B dhe C janë tre përmasat e kubohidit, pra kubohidit gjithmon ka tre përmasa. Kështu që automatikisht ne e gjejmë vëllimin me kusht që kur të shumë këto numra, të jenë të njëjtë njësi. Pra këtu duhet të bëjmë këndërhyrje të vogël që kur juve kryeni veprime, qoftë me sipërfaqen, qoftë me vëllimin, nuk keni të drejtë të shumëzoni njësi të ndryshme. Sepse këtu në qoftë se ju shumëzoni me njësi të ndryshme, do me thënë automatikisht të rojtë pytja ke lini për përgjigje, njësin A për njësin B, këshu që ligjë në mënyrë automatike, gjithmonë njësi duhet të jenë të njëjta, ndryshe formulat nuk funksionojnë. Atëherë shikojmë që ne në të dhëna njësit i kemi të njëjta, por sa herë që s'doj keni të njëjta, ju do i ktheni në njësit të njëjta. Atëherë konkretisht tu na lejohet të shkruajmë që vëllimi është 3 her 5, pra 3 cm, her 5 cm, her 0.8 cm. Duke bërë shumëzimin, nga delë vëllimi 9 cm3. Pse cm3 ka dy arsye, spari cm3, se ju e dini që po gjeni vëllim dhe vëllimi matet me cm3, ose e dyta cm, herë cm të pesa, herë cm, cm në fuqi tretë, ose cm3. Kjo ishte kërkesa A. Tani i vim kërkesa B gjeni vëllimin po ti kuboidi në milimetra kub. Atëherë, si që kemi prezentuar më herët, për të gjetur vëllimin, juve këtheni pësë pari njësi të gjatsis, pra i kemi në centimetra dhe do t'i këthem në milimetra. Pra konkretisht, ne thamë që vëllimi është 3 centimetra e er 5 centimetra e er 0.8 centimetra, pra vëllimi do thoni barës 3 centimetra i këthem në milimetra bëjnë 30 milimetra. 5 cm të bëjnë 50 mm dhe 0.8 cm janë baraz me 8 mm. Pse? Sepse shumëzojt me 10, dësve so e kuptoni këto, shumëzojt me 10 për të këthyrë në mm. Atë herën baron i shumëzon 3 numrat, pra 50 30, 8 dhe del 9.000 mm kub. Atë vëllimi i shprejnë në mm kub është kaxë. Këtu baron zhjidhje e ushtërimit parë që ju mos besni vetëm me një ushtrim, po fusim dhe një ushtrim të dytë. Atëherë ushtrimi i dytë thot Ana ka qese që nxë gjithsej 1500 cm kub. Këtë material ajo e ndan në kuboid të vegjël me përmasa 6 cm, 4 cm dhe 15 mm. Tani pyetet, një, gjeni vëllimin e kutisë vogël. Pra, kutis ku bëjidëm me këto për masa. Dë, sa kuti i mbushen, pra gjithë këtë material që janë 1500 cm kub, kur të shpërndajmë në këto kuti, sa kuti të tila mbushen në shushtrimin, që të kuptoni. Dhe kërkesa të ca, sa ushqim betet pa paketim. Kur të zhidhim, do kuptoni këtë kërkesën të ca, se fillimisht nuk e kuptoni. Atëherën, Merimi me kërkesën A, gjeni vëllimin e kutisë vogëllë kutia thamë është ku bëjit, pra është një loj si ushtërimi më pashëm, por këtu do të bëjmë të ndërhyrje, kujdes, përmasa masaj tretë është dhënë në milimetra, pra do t'jini jeni vigilen që për masat keni të unifikuara. Atëherë, nuk mund thoni ju që vëllimi është 6,4,5,10, por, fillimisht, thejmi që të cëja, për 15 mm, e këthejmë në centimetra. 15 mm, janë 1.5 cm, si gjëndet, pjestohet 15 në 10 mm sepse ju e dini që 1 centimetr ka 10 milimetra. Atëhere, pasi i bën përmasa të treja në centimetra, atëhere thua që vëllimi është 6 cm, her 4 cm, her 1.5 cm, nga shumëzimi del 36 cm kub. Pra, gjej bindur që vëllimin për e gjenë në centimetra kub, sepse ke për masa në centimetra. Ka që kishë kërkesa A, pra aj kubi vogël, kuboid i vogël që nga thotë ushtërimi, merë ka 36 centimetra kubë. Tani, vim të kërkesa B. Këtë qesk me 1500 cm kub, kjo vajza me emrin ana do të hedhë në këto kub të vegjël, të cilët zdo njëri pra prej i tyre merë 36 cm kub dhe pytja është sa të tilë duhen, Atëherë, këtu tani nuk është më problem i logaritje zvëllimeve, pra kapitulli ku ju jeni, por është më shumë problem i aritmetikës. Kemi gjithsej 1500, njëri mërë 36, sa til duhen. Atëherë, si që dini, nga aritmetika, nëja del totalin 1500, pjestuar me 36 që mërë njëri. Pra, veprimi i pjestimit na jep ne se sa të tilë duhet për ta shpëndar gjithë të material. Tani, nga pjestimi, e kuptoni që nuk del numër i plot, pse, sepse numër 1500 nuk është shumë fishit 36. rëthe Del numër me presje. Atëherë, ne do marim pjesën e plot, pra pjesa e plot është 21. 21 por, kur ju bëni pjestimin, del 21 pikëca. Do me thënë, qërë logike është kjo. Kur ti shpërndante material, mbetet në qesë diçka, i cili nuk e mbush kutine 22, do me thënë 21 kutia, dhe kutia e 22 nuk mbushet e tëra. Atëhera i në sa kutia, mbushen, përgjigja është që mbushen 21 kuti. Tani vjen rada kërkesës së, e cila lidhet me kërkesën bë sa ushqim mbetet pa paketim. Pra, në fund, në këtë qeske, që kështë 1500 cm kub, ju e kuptoni, që do mbesi diçka pa paketim. Pra, këtë pyët, atëhere, logjika që përdore tani është kjo. Sa u paketuan 21 kuti, her 36 cm kub që ka një kuti. Atëhere, bëjmë shumëzimin, masa, që mbetet, do të jetë, 1500 që ka qesja, minus 1476 janë paketuar. Pra paketimin, nësë së pojë kuptoni, e fusim një reshtu, paketim janë 36 her 21. Po 36 her 21 jepë 1476. Sa material është gjësej? 1.500. Atëherë mbetja është 1.500 minus paketimin dhe del 24 cm kubë. Këtu, Smartphone e dia de problema. falei